Këta, për ju që se njefni, kjo është Jerry Hayes. Kjo është kontraceptiv, apo konservativ, konservativ i vjetër. Pedofil, në pak fjalë, iku kë. Këtë lapecin tjetër e njofim, kë Farage i famshëm. Tip lapeci është edhe kë. Hajde, barja. E njofim këta krejtë. Edhe i kë lapec është, ka ik për lesh të shik, shpërndan deliveru me biciklet. Kurse i këtë tjetrën këtë e depërtun. E depërtun e iku edhe kjo, iku për lesh, për lesh, jo për lesh, s'ka punë lesh ajo. Më shku në lesh ajo e kërposin. Po, ka ik. Pa nena, ka me, bo, me mësu gjeografinë e Europës. Se, si që dini, nuk din kursan. Është tip la pece, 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 është edhe kjo. S'ka problem. Po i ky ka dul. S'më besohet. Ta shofim edhe i herë. Ha! Ti më lapec ka dole. Ky është ai doktori i famshëm shqiptar, ju ka bashkëngjit politikës dështake të Farage-it. Ky është ai gojorsi MP i Nigel Farage-it tash, ja kupton. S'ja vari Edi Rama edhe në Shqipëri, po se ka ditë Edi Rama sa budall je ti mër, se me pas ditë kishte majt atë. Ka thonë ky doktor ky, si ki nejt i bo reklam vetit, o kam bo shkolla nena, kam bo shkollë tena, kam maru këta, kam maru ata. Bani reklam vetit sa dush prap lapec ke me met. E, ku, na, y, lapec i kesh, ty do ta vej vulën. Do ta vej vulën se s'ban. Atë, se kur na shon e kur na thirrën kriminela, dole edhe ti aty të protesta, po ta kisha ditë çfarë lapeci je, po të kisha fut kun me nej puset që të kisha lënë nuk ka pakun që të lapeci dhim bre. Put ja zek, shof mot i dhim.